Afrimi i biznesmenit Alban Xhaferi pranë vllaznis duhet thënë se është pritur mirë në opinionin sportiv shkodran. Tifozët kanë shumë besim se gjërat do të ndryshojnë dhe ndonë se vetë sponsori nuk ka zbardhë ende asnjë plan se çfarë do të bëjë. Ka qenë radiokronisti i njohur Edmond Dibra, ai që ka zbuluar disa detaje nga projekti Xhaferi. Dibra ka qenë mbrëmjes së anës i ftuar në emisionin Sport Arena ku është shprehur. Marrëveshja me Alban Xhaferin midis bashkisë Alban Xhaferit është nga bisedat paraparaki që kam pas si me zotin Dibra, si me zotin Alban Xhaferi, është i është dhënë kompetencë plot zgjellja e stafit teknik, zgjellja e drejtorit teknik, zgjellja e trajnerit. Pra kjo është një gjë mjaft e mirë kur i është lënë dorë e lirë në ndërtimin e skuadrës. Dhe bashkëpunimi me administratorin aktual Suadlicit, cilin e falenderoj, është një djalë shkodran, është një biznesmen i fuqishëm, është një administrator i cili do me thone, po flasë edhe këshu në rast se dikush vjen nga rruga dhe ka nevoj për lek, Suadlici është një djalin deshëm shkodran dhe është një biznesmen i sukseshëm në biznesin e ti dhe likët të cilët dërë bashkia në adresë të futboli shkodran do shkojnë për të mirën e futboli shkodran. Dhe bashkëpunimi midis Alban Xhaferit dhe zotit Suadlici besoj se do t'je një augur mjaft i mirë dhe futboli shkodran do të shohin sezonin e arshëm për mendimin tim drit mira. Në Sport Arena këtë javë i është kushtuar vëmendje edhe futbollit moshove dhe përfundimit kampionatit tyre dhe në studio kanë qenë të ftuar tre prej trajnerëve të ekipeve kampione, pikërisht Arber Shqytani, Sajmir Kaloshi dhe Kastriot Preka.